100 palë 37 do jepen dhuratë. Kupidi i Shën Valentinit, vetëm këtu në Grand Gala. Do të dish se çfarë po bëhet këtu në outletin më të madh në Ballkan. Kanë ardhur mbi 5500 palë këpucë, vetëm një palë unike 37-a. I gjithë autobusi është plot, fugoni, autobusi është plot. Atëherë do bëjmë diçka shumë të bukur. Komento 37-a dhe 100 palë 37-a do jepen dhuratë nga outleti më i madh në Ballkan. Komento tek kjo video dhe rastësisht do përzgjidhesh për të përfituar një ofertë. Jo vetëm 37-a, ka ardhur i gjithë furnizimi i ri i Shën Valentinit. Po mirë, po kurse ka këmbën 37-a, si bëhet? Të komentoj 37-a për një shoqen e vet dhe t'ja tregoj asaj shoqes dhe t'ja bëj dhuratë për Shën Valentin. Si t'i bëj tag shoqes? Tag ose burrit komentoj 37-a t'ja marrë gruas. Çmimet janë të çmendura dhe ofertat janë të çmendura.